Të dashur bashkombas, të dashur qytetarë Shqipërisë, në këtë mbrëmje të veçantë për mbar botën, kam privilegjin e madh të komunikoj me ju, të bëhem pjesë e fesë suaj, të ndaj me ju kujtim të vitit që palëm pas, dhe të shkëmbejmë së bashku dëshirat e bukura për vitin e ri që po tërket në jetën tonë. Vitet lënë pas natyrshëm njëri tjetrin, me dëshirin që vitit që vjen të jetë më i bukur se ai që largohet. Të gjithë ne bëhemi pjesë e kësaj traditë njerëzore dhe shpirtërore. Këtë mbrëmje të fundit të një viti që mbaron, shumë të rëndësishëm për vendin tonë, shpreh mirënjohje për besimin që keni pasur dhe mbështetjen që më keni dhënë dhe pohoj detyrimin dhe premtimin për të qenë gjithmonë më shumë pranë jush. Gjatë vitit 2008, përjetuam së bashku emocionet dhe gëzimet e dy ngjarjeve të mëdha historike për kombin tonë, pavarësinë e Kosovës dhe ftesën e antarësimit të Shqipërisë në NATO. Të gjithë shqiptarët ndjenë gjatë vitit që kaloi më shumë krenari. Ata ndjenë veten më afër me njëri tjetrin, por sidomos më afër demokracisë dhe demokracive perëndimore. Krahas respektit të gjithë ne, ndamë me partnerët tanë më shumë përgjegjësi për paqen, sigurinë dhe për të ardhmen e njerëzimit. Duke bërë pjesë e shqetësimit dhe dhimbjes qytetare, uroj që ngjarje tragjike si e Gërdecit dhe fatkeqësi të tjera njerëzore apo natyrore dhe fenomene negative të mbeten vetëm kujtime dhe mësime të një viti që po largohet. Viti 2009, të dashur bashkëdhetar, është viti i sfidave të mëdha për Shqipërinë dhe shqiptarët. Antarësimi me drejtat plota të NATO është momenti historik që duhet vlerësuar me përgjegjësi dhe realizëm. Kjo fitore ju takon juve, kontributit tuaj në vite, mundi, djersë të gjithë shqiptarëve, përpjekjeve të gjithë atyre që nuk u bën asnjëherë pjesë e diktaturës dhe instrumenteve të saj, por pjesë e vizionit perëndimor dhe dëshirës për të jetuar të lirë. Bëj thirrje sot për më shumë përkushtim politik në shërbim të kësaj dite të qytetarisë, që viti 2009 të quhet viti i shqiptarëve, të gjithë së bashku të përdorim energjitë tona për të shkëputur nga tranzicioni i lodhshëm nëpërmjet shëtërimit të institucionit të votës lirë. Vota e lirë dhe zgjedhjet e pakontestuara janë themelet dhe parimet e botës qytetëruar, të cilës të gjithë ju dëshironi të bëni pjesë e pandar. Zgjedhjet parlamentare të vitit që vjen duhet të përgatiten për të festuar e jo për të ndeshur. Askush nuk ka të drejtë të prish këtë festë tuajën, këtë festë demokracisë dhe të lirisë. Viti 2009 duhet të na ndërgjegjësoj të gjithëve që rruga drejt Bashkimit Evropian është gjithashtu rruga e një shoqërie dhe ekonomie të hapur dhe të integruar. Politikat tona ekonomike, fiskale dhe sociale duhet natyrshëm të shërbejnë qytetarëve tanë për të lehtësuar pasojat e mundshme të krizës ekonomike ndërkombëtare të këtij viti, sado të vogla qofshin ato. Për një vit të ri të bukur për Shqipërinë dhe shqiptarët, të dashur, të begat, të rëndësishëm, të suksesshëm, realizim të ëndrrave dhe dëshirave, simbol të vlerave të lirisë, vjen urimi im në këtë ndërrim vitesh. Respekti i thellë për të dashurit tanë, të cilët do të na mungojnë në festat tona, për dashurinë, fjalët, zërin dhe praninë e tyre të pazëvendësueshëm, të bën pjesë e kujtimeve tona të pashlyeshme në këto çaste të jetës sonë. Dëshiroj që urimi im për vitin që vjen të sjellë ngushëllim, gëzim, shpresë dhe lehtësim për të gjithë ata që ndjehen viktima të varfërisë, të mungesës së familjes dhe kujdesit, të pabarazisë shoqërore, të padrejësisë dhe dhunës sociale. Për të gjithë ata të pamundur në spitale apo në klinika larg familjeve të tyre. Në këtë festë të dashur familjare, urimi im bëhet pjesë e padurimit të fëmijëve, dëshirave të rive, për kujdesit të prindërve dhe për kushtimin të gjysheve dhe gjysheve, që bashkimi i akrepëve të orës të udhërojë më shumë dashuri dhe respekt për nënat e fëmijët, për familjen, shkollën dhe shoqërinë. Kam dëshirë të bëhem pjesë e urimit tim së bashku me mirënjohjen dhe vlerësimin e veçantë të gjithë shqiptarët që për shumë arsye sot ndodhen larg nesh apo të dashurve të tyre. Emigrantët tanë, kudo ku ata ndodhen si pjesë e pandare kombit tonë dhe vlerë të ti, ushtarakët shqiptarë në operacione paqëruajtëse, në mbrojtje të paqes dhe vlerë universale të demokracisë. Të gjithë ata që në këto çaste të veçanta, lirinë dhe festën e tyre e vënë shërbim të ndriçimit dhe të gëzimit të kësaj nate. Në këto çaste të rëndësishme, dëshiroj të ndaj me ju shpresën dhe besimin e përbashkët për të ndërtuar një Shqipëri të denjë, një dhe që mirë pret dhe është mirënjohës ndaj kontributit të fëmijëve ti që jetojnë dhe punojnë jashtë.
një vend që synon zhvillimin dhe mirëqenien në një shtet ku shtetarët janë në shërbim të shtetasve dhe jetës së tyre, një shoqëri ku virtyti dhe vlera janë themelet palëkundura, një familje shëndosh nga dashuria dhe respekti, një individ të lirë dhe drejtë, një kom të barabartë mes barabartëve. Urimi im shkon për shumuar dhe mbështetur aspiratën dhe vendosmërinë e të gjithë atyre që punojnë për një botë më paqësore dhe më solidare, për një të ardhme më të mirë për fëmijët tanë. Gëzuar, rrof Shqipëria, rrof populli shqiptar.